flasim pak për kampionatin. Shkojmë me një derbi të premten, Tirana është në një gjendje të vështirë. Partizani pak më mirë. Më mirë që ma... Si është ti, do më thënë. Që ma ngushtove atë... Po ti përmbledh pak. Lasë mërë kamenatër është qikë te me gjërë. Ta bëj pak dhe dorën si Manushi të lutë. Po, atërë jo. Nuk është fanë... Emisionin e drejtonë ti dhe na e jep të kohët. Atërë, në kuadrët e të ndeshjes, po flasim për ndeshjen që është prende, që është ndeshje e rëndësishme, po themi, e futbolit tonë. Nuk ka ndeshje me të rëndësishme sa jo. Partizani vjen me një gjendje shumë të mirë. Vjen pas fitorëve, binë se po themi, me një ekip kolauduar tashmë, me një skuadër që funksionon, që shënon, në dy ndeshjet e fundit në Mos Gaboj ka shënuar 7 gole, pra 3 me Apollonin dhe 4 me Skënderbeun. Që Skënderbeu, po themi, nuk është një skuadrë aq e thjeshtë dhe aq e kollajt sa po duket në këto ndeshje. Unë kam përshtymin që ka zvogluar, Skënderbeu ka zvogluar pak Partizani, po themi, me meritat e saj. Edhe nga anë tjetër Tirana, e cila, për mendimin tim, është një skuadrë cilësore, e cila në base nuk është e favorizuar nga rezultatet në këto javët e fundit, por ka cilësi brënda. Dhe në ndeshje, si që kërë kampionat, në cilin, jo, nuk është vetë kampionat e jonë. Tabelet e klasifikimin në gjithë Europën janë çuditshme. Pra shikon lartë skuadra, po themi që ti nuk e mendoje që do ishin atje, edhe pse është herët akoma, po themi, shikon skuadra cilat tashme janë projektuar për kampion që asnjë nuk i mendon të që mund të ishin kampion. Pra është një kampionat në cilin, po themi, situatat e pazakonta vendosin. Duam apo s'duam ne, këtu ca gjëra edhe nuk publikohen, po themi, po kanë lojtarë të pa disponushëm, po themi. Se kishte kaq shumë kritikë Aredi. Djem të presidentëve në fush tani, pse se thua? Jo, duhet ta thuash. Djem të lojtarë federuar. Për këtë zonë të flisim gjuzi. Atë thua ti po deshet. Tani ta mbaroj dhe pastaj. Je ekspert i futbollit, duhet më thonë të vërtetat. Mua tani ai nuk është fare, nuk janë fare djem djali president apo djem presidentëve, ata kanë karrierën e tyre, kanë emrin e tyre, unë i gjykoj për atë që janë, nuk i gjykoj për kë kanë baba apo kë kanë. Redi, pse kanë kaq shumë në fakt në gjendjen e kritikave? Pse kritikohen kaq shumë? Kush kritikohen? Tirana. Tirana. Për këtë zgjedhje. Atëherë, Tirana ka disa lojtarë jashtë. Po thoja që në një kampionat në cilin vendosin episodet, pra nuk është po themi se kemi një skuadër. Partizani në këtë moment është shumë më mirë se të tjerët, po themi. Ishte mirë Vllaznia deri tani, deri para se të humbte me Kuksin që psoi 4 gola, po themi, që na u duk, jo na u duk, po Vllaznia hodhi kandidaturën si një kampion e ardhshme. Tani këtë javë doli Partizani dhe do shikojmë ndryshime, po themi, në këtë javë, sepse janë niveli i kampionatit shumë i ekuilibruar dhe ndeshjet vendosen nga episode. Dhe në kuadrë saj, po them që në qëse ndeshje vendosë nga episode, Tirana në këtë aspekt ka një farë favori dhe ndeshje me Partizanin. Sepse unë mendoj që cilësisht, 2-3 nga lojtarët e Tiranës dhe mund të vendosin në ndeshje direkte. Pra Partizani është favorizuar si skuadrë, Tirana është favorizuar, po themi, në ndonjë individ në kreativitet. Dhe këtu më vjen në mend Muçi, apo ndonjë tjetër. Pastaj, lojtarët e ri që aktivizohen dhe mbase nuk po japin aq sa duhet, po themi, kjo është një çështje e përzgjedhjes së brendshme të trajnerit dhe kjo nuk është se nuk mund të bësh shumë komentsej. Ku e diu se kë ka mbrapa lojtari ai që luan në raport me një tjetër. Pra, unë nuk e di se çfarë është mbrapa, është lënë dikush që e meritonte apo jo. Kjo është diskutim pasaj që unë nuk preferoj të hyj.